Krusha e madhe përkujton sot të vrarët dhe të masakruarit nga forca serbe ku nuk janë kursyer as gratë, fëmijë dhe pleqt. 18 vite më parë, konkretisht më 25, 26 dhe 27 mars të vitit 1999, në fshatin Krush të Rahovecit janë masakruar 223 persona. Masakra e Krushës së Madhe është një nga masakrat më të turpshme të kryer mbi popullsinë civile, dhe njëra ndër masakrat dhe vrasjet masive që u bën prej paramilitarve, policisë dhe ushtrisë okupuese serbe anëkënd Kosovës. Sot jemi mbledhur në këtë vend të shejtë. Në këtë vend historik, jemi këtu për të përkujtuar rrugën e gjatë drejt lirisë. Jemi këtu për të përkujtuar luftën, për të nderuar dëshmorët dhe sakrificën sublime të martirëve krushian, të cilët para 18 vite ranë në altarin e lirisë. Nuk ka vend në Kosovë që nuk është derë gjak për liri. Nuk ka pllëm toke që nuk është larë me gjakun e njom të bijave dhe bijve tanë. Por Krusha e Madhe e pagoi shumë shtret, sepse për dekada të tëra nuk ishte rreshtur se vepruari. Jemi këtu për të përkujtuar këta dëshmor martir, të cilët ishin frymzuar nga filozofia e profesor Ukshin Hotit, politikanit e përmasave kombëtare dhe ndërkombëtare. Krusha e Madhe, gjatë luftës së UÇK-s, u bë vend strehim i mira refugjatëve. U bë bazë logjistikës për ushtarët e UÇK-s, të cilët pa rreshtur fare, natë e ditë përmes pashtrikut plak, do të bartin armë për të furnizuar brigadat që shtoheshin çdo ditë në Dugaxhin e Anadrini. Për kriminalet serb, masakra ishte diçka e zakont, diçka që sipas tyre duhej të ndoste vetëm me qëllimin të eliminimit të popullsisë shqiptare në Kosovë. Për ta populli i Kosovës duhej të zhdukej. Po ashtu në 18 vjetorin e rënjes janë përkujtuar sot dëshmorët dhe martirët e rënë në fshatrat Fortez, Celin dhe Brestoc të komunës Rahovecit, ku në tubimet përkujtimore ka marrë pjesë kryetari i komunës Rahovecit Idris Vehapi dhe familjarët të rënëve. 18 vjet pas përfundimit të luftës së Kosovës, 1666 persona ende evidentohen si të zhdukur.